qarë është. Dhe fillon këtu ballavaçimi i dytë. Mbretësia e shqiponjave të Zeza po vazhdon të sundoj. Prandaj nuk lan befasia që t'ju ndodh në shtëpi. Drenica mposhti Trepçën në kuadër të ligës së parë në futboll me rezultat 3-2. Ecurinë e golave për të zotët të shtëpisë në këtë ballafaçim tet interesant e hapi Krishnik Uka në minutën e 12. Nga distanca, goditja dështuar e Lushtakut u kthye në asistim për Fofanan, me çrast edhe u thellua e përsia në 2-0. Pas afro 10 minutave, Mitrovicasit arritën të shkrinë këtë avantazh të Drenicës, ku Lukas Kunja shënjestroi sakt në portën e kundërshtarit. Më pas, supergoditja në stilin gërshër i funksionoi Ani Kenneth, i cili barazoi shifrat 2-2. Fati që Trepça të nxjerr një pikë nga kjo ndeshje u shua, pasi që në 5 minutat e fundit të kohës së rregullt, Fofana përsëri arriti që të shënoi duke rrëmbyer fitoren dhe 3 pikëshin. Drenica është ekipi vetëm pa humbje nga të dyja grupet e ligës së parë, ndërsa ka 6 fitore dhe 3 barazime, duke kryesuar tabelën e grupit A me 21 pikë. Ndërkohë në bankën e Kuqezinjëve në këtë ballafaçim debutoi trajneri Bylbyl Sokoli.